Nga ambientet e jashtme të Spitalit Rajonal Durrës, paraditën e sotme, kryetari i Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferaj, ka denoncuar atë që po ndodh sipas opozitarëve në këtë institucion, të cilin e ka cilësuar si burim infeksioni, pasi të dyshuarit për COVID-19 trajtohen në të njëjtat hapësira si pacientët e tjerë që nuk janë të infektuar nga virusi. Ky është një skandal, deklaroi kryedemokrati Durrësak, duke i kërkuar organit të akuzës të nisë hetimet. Ktu, tek hyrja e urgjencës, kalon pacienti që dyshohet për COVID. Këtu brenda urgjencës, në dy dhoma, ngjitur me sallën e operacionit, qëndrojnë të gjithë të dyshuarit me COVID. Dhe qëndrojnë 2 apo 3 ditë, derisa i vjen përgjigja e testit, që në shumicën e rasteve është pozitive. Pra këtu ku janë pacientët me COVID, këtu kalojnë dhe qëndrojnë mjekët, infermierët, sanitarët, të cilët testohen vetëm kur shfaqin simptoma të rënda. Këtu kalojnë të aksidentuarit që kanë nevojë për urgjencën dhe familjarët që i shoqërojnë. Këtu kalojnë fëmijët që kanë temperaturë për gripin e rrallës dhe familjarët që i shoqërojnë. Dhe ky është një skandal. Një skandal që menjëherë ne si Parti Demokratike e Durrësit kemi kërkesë që menjëherë prokuroria duhet të fillojë hetimin. Është vepër penale, është vepër kriminale e dënueshme me ligj. Çfarë ka ndodhur këto 6 muaj në këtë spital? Dhe njëkohësisht Ministria e Shëndetësisë duhet të ndërhyjë menjëherë. Absurditeti tjetër sipas kreut të Selis Blu të qytetit bregdetar është që megjithëse spitali infektiv nuk mungon në Durrës, ai nuk po përdoret as në kohë pandemie. Kjo është shëndetësia falas që ka prodhuar Edi Rama, përfundoi deklaratën e tij zoti Xhaferaj. Absurditeti tjetër është që Durrësi ka një spital infektiv, ka një spital infektiv me dy kate, një spital infektiv që pagohet me taksat e qytetarëve dhe një spital infektiv që nuk përdoret as në kohë pandemie. Këto janë të gjitha arsyet që qytetarët Durrësak, edhe kur dyshojnë që kanë Covid, nuk vinë në spitalin e Durrësit, pa ashtu me shumë sakrificash, trajtohen në shtëpi me një faturë financiare që i kalon 600.000 lekë të vjetra. Kjo është shëndetësia falas që ka prodhuar Edi Rama.